Përsa përket kësaj ditë të shtunë, datës 28 mars 2026. Kemi një ndikim fantastik planetar. Kemi Mërkurin në një trekëndësh që bën me Afërditën nga dreka, ku na jep mundësi në zgjidhje të problematikave nga më të mëdha që mund kemi me punën tonë. Ndikohen shumë shenjat e ujit. Një ndikim fantastik. Sepse ndikimi që ka të bëjnë, kemi shenjë të binjakëve dhe të ajrit gjithashtu, binjakët sepse Mërkuri është guvernatori i binjakëve, kemi gaforre në anën tjetër të shenjës ujit, sepse ndikimi që ka të bëjnë është mundësia dhe koha e artë, por gjithashtu kemi të bëjmë dhe me peshore, kemi të bëjmë dhe me peshk të dhjetëditëshit të tretë, ku kanë mundësinë dhe kohën e duhur për zgjidhur problematikat. Është koha dhe momenti, është periudha dhe ndryshimi. Dhe kjo do të thotë mundësi, kjo do të thotë rëndësi dhe.